Procesi numrimit dhe verifikimit të votave nga zgjedhjet lokale po vazhdon, ndërkaq ende nuk dihet se kur do të jepen rezultatet përfundimtare. Nga Komisioni Qendror i Zgjedhjeve kanë thënë se ky proces pritet të përfundojë deri në fund të kësaj jave. Zëdhënësi i KQZ-s, Valmir Elezi, ka thënë se synojnë që të gjitha procedurat i kryen brenda afatit ligjor për të nisur përgatitjet për rundin e dytë të zgjedhjeve. Pasi të përfundojnë të gjitha këto aktivitete këtu në QR, atëherë do të fillojmë me numërimin e votave me kusht, votave të personave me nevoja të veçanta dhe votave të ardhura me postë. Kjo do të bëhet gjatë ditëve në vazhdim. Elezi ka shtuar se caktimi i fushatës elektorale për rundin e dytë të zgjedhjeve do të diskutohet në takimin e radhës që do ta mbajë KQZ. Sa i përket këtij procesi, paneli zgjedhor për ankesa dhe parashtresa ka bërë të ditur se kanë pranuar 46 ankesa me pretendimet për parregullsi nga individ, subjekte politike e kandidatë të ndryshëm. Paneli zgjedhor për ankesa dhe parashtresa ka pranuar 46 ankesa me pretendimet se ka pasur parregullsi në ditën e votimit. Ankesat janë paraqitur nga individ, subjekte politike, kandidat për antar të kuvendeve komunale, të cila do të shqyrtohen dhe vendoset nga PZAP-i brenda afatit ligjor prej 72 orve. Natyra ankesave të paraqitura kanë qenë thyrje heshtjes zgjedhore, sponsorizimi postimeve me përmbajtje elektorale në Facebook, thirrje për të votuar përmes SMS-eve, thuhet në njoftimin zyrtar të PZAP-s. Lidhur me ankesat nga KQZ-ja kanë thënë se duhet të presin vendimet e PZAP-s për të proceduar tutje.